Ishte bukë katolikte? Qyre, qyre, one ka pos shumë arsye për me... Më kom thonë, e kom bo për komb, e kom bo... E kom posi edhe kjo Drilloni, Goshi. Tha, në Kuran, tha për me, 24 herë, tha Isusi, tha veç 4 herë Muhameti. Ta shumë në sëqem fitor ekstrem, asë sëqem asip, po e kom posi me këta më falë, si po të thëmë, me këta o gjallot, nuk ka diskutim. E kapuqë ja për të pëlqejmë, për zemë? Kë o gjallë pëlqej. Që në kapuqë? Në kapuqë i o gjallë. Ata o gjallot, tjerë, ata më zama keqë. Gjë që nuk i bërgosin, a ka shtet, a s'ka. Shtet lejke, se të bëjnë shtetë. Në bërdushin të që jenë dalë për Iranit, ditës. I thash me qëti bërdushin të që jenë dalë për Iranit. Për kapuqë që të sëndurot një paprik, se pëse që në mua kjo Sabria nga të mënë. Nëllet nga të mënë? Nga të mënë, të që mua përthet për kapele. Për të vetën? Për qëtë kapuqë. Këm pas edhe mua një biset që të përmes të telefonit, thash. Se një hoqë këtu e sënvoj aji 50 jashoj. Që përthet aji për dujevës? Për dujevës, 50 jashoj. 50 jashoj, pëse për banë to, a nena. Unë e thash, i lutëm, që kjo për mua nuk ka si më banë. Që kjo? Për mua është uniform. Uniform pune. Po, uniform pune. Thash këto, unë këtu e kali puna, më ke thonë më orë me shalë, më marë me shalë. Po, sa shalë mazan. Në rastet vërrimeve, në rastet në gjaminit, bërëma këto, e përdori. Po, si të jenë, e heku këto, rritë civil, dalë këtë gjithet e dhe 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 Qyshe me mojtë Ramazan kërë jëmë gjunjën. Ja të verë, alo zë këtë gjunjën. Ja, ja, unë pak zujëm, fanë. Pane edhe ju katolikin i Ramazan, po kina Ramazan prejnë të përshamë, po unë... Kë ministri thë përgjënoj, kë... Poli. Po? Thë përgjënoj. Poli ka po. Po, ministri që konë. Qërë? Ndjeka, e këmë një gjukë të thërë. Ajë në ashtë të gjënën për djetë. Unë edhe me në gjënu pak 5 minuta, po bojëftare e prishë. Se? Se me pojtë djetë veç. Se me më në Ramazan, kërë unë s'po du me shku me shefqetin gjënët, apo një. Në po du me shefqetin. Se? Me atë farë mazlomen, e me këtë fatë miren, e me atë tje s'qysh. E qka thotë diçka për shpirta, thotë shumë interesant para emisionit. E thotë diçka që këtë Ata për folin të uti si për rrinë atje ma shumë, për vinë për a ka dhe që apë ndodhë atje. Qysh mund me rratë njerën, nërman me rratë me tregu që ka për ndodhë me atë butë, bo s'kafit për din këtë që apë ndodhë. Ka dhe këshia, që është këshia, shko një kalëzën aty në bëbësta me bëbëstina, këna i ka dikë antore famis, i thëtë t'u ka martu njipi, t'u ka martu mesa, t'u ka martu djali, t'ka hinë pun djali, i kanë maru shpin. Së përdi që farë në gjike koki. Se? Qysh, ku pëtën kë? Kush ka thonë atë? A krena përdhët, denë kë jam vetë nuk t'a kohën shpirtat. Dë me në kë përrajnë aty për aty. Rostet, qëre, rostet sporadike që ndodhin, eliminoj, nuk ki nevoj aty me njani. Nisa, na e kemi qeshtje, po, qeshtje ne kemi për mënazirën e dëqanin, edhe neve për nga interesant, se për nga prejkë neve për mërë prasysh a je katolik, a musliman, a ortodox, qëka je. Një trashëgjini e jotja, që me shejku i ka qene jotja, edhe këna dhonë në kontribut komplet, edhe për me ndërtu dhe për me rujtë. Se qëta mënasiri i kanë rrujë shqiptarët. Janë vojvodër shqiptarë që i kanë rrujë gjatë këtë kohës. Edhe në e kemë në mënyrë automatike të drejtën e prëndësis përshkak që si element shumic edhe që kena sakrifiku për këta mënasirë për me rrujtë edhe kokën shpesh herë qofte për andru jasmone, mi mbrojt për jasmanëve, qofte mi mbrojt për tjerve, atëhere i takon me rita së në shqiptarët që farë i kanë rrujt.